Egli Pashollari u vra nga gazment Buçpapa 5 vite më parë tentoi t'i fuste alkool në qeli Emiliano Shullazit. Egli Pashollari, 31 vjeç, u vra me thik ditën e sotme. Ngjarja ndodhi rreth orës 15:40 në rrugën Kongresi Lushnjës. Pashollari u sulmua nga 2 djem dhe 1 vajzë apo zbriti nga makina e tij. Ai u godit me thik në kuris dhe dyshohet si autor i ngjarjes gazment Buçpapa. Të riut ju dha ndihmë e parë nga dëshmitarët që ndodheshin në vendin e ngjarjes, të cilët më pas e futën në makinën e tij për ta transportuar drejt spitalit të traumës, por fatkeqësisht ai humbi jetën rrugës për në spital. Egli Pashollari rezulton një emër i njohur për drejtsinë shqiptare. Ai raportohet se ka shërbyer më herët në strukturat e policisë së burgjeve si gardist. Dyshohet se 32 vjeçari ka pasur lidhje me grupin Emiliano Shullazit. Para 5 vitesh ai tentoi t'i fuste pije alkolike Shullazit dhe personave të tjerë gjatë kohës që ndodheshin në burg. Gjithashtu në vitin 2017 ai ishte përballur me akuza për çështje të lidhura me narkotikët.